se sot brenda, ku dim ne. Ne ishim brenda nëpër shtëpia. Ju e kam tymin pam. Ju kur e pat flakët çfarë bërat ty? Çfarë bën marr kova me bidona tu hedh thash se sorry me fik. Çfarë bëshim? Kishte person brenda? Po. Nuk arriti të dalë. Po suhap dera, suhapte dera, e vetëm uliriste. Suhapte dera se që unë zbrita në të koqë sa mori flakë asesori, që po e shunin këto burrat me ujë. Tash, vetëm aty pasaj i pi lartë. Kur zbresh shkallët unë pasha, ke katit dytë unë pash flakën, dhe i lartë ka tretë ka i flakën.